Ambasadori i Republikës e Kosovës e ka mohuar në tërsi dhe do të ndjek të gjitha rrugët ligjore. Përgjigja dhe mbrojtja presidentës Osmani ndaj ambasadorit Martin Berisha i ngjalli reagime të shumta nga partitë opozitare. Partia Demokratike e Kosovës përmes një konference për media ka kërkuar formimin e menjëhershëm të komisionit hetimor, që të hetohet ambasadori Berisha i rreth pretendimeve të ngritura nga media slovene. Ne dojmë po se sa përqind të këtyre mjeteve të ndara nga buxheti i Kosovës, taksat të qytetarëve të Kosovës, mbi 100 milion euro. Sa përqind për tyre ka përfitu kompania Gen me bazë në Serbi, në cilën ambasadori unë shërben si këshilltar. Reagime pati edhe nga Alianca për Rrethmërinë e Kosovës. Deputetja kësaj partie Time Kadria gjithashtu ka kërkuar krijimin e komisionit hetimor. Ndërkohë përmes një postimi në Facebook ka reaguar edhe zëdhënësi qeverisë për Parim Kryezio, i cili ka dalë në mbrojtje ambasadorit Berishaj. Reagime të shumta në lidhje me dyshimet për skandalin ambasadorit Martin Berishaj pati edhe nga analistë e politikanë tjerë të vendit.